Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një tjetër video vlog në kanalin tim. Ne jemi bërë gati dhe po dalim të pest. Wow, sa jemi bërë. Po, dhe ikim tek Müller sot. Këtu ka Michelangelo me Sejolino edhe unë. Mami, do pak unë një herë të bëj një video. Po, shpirdalë mami pasaj atje para. Këtu ka Mokin dhe Kalvin është tullur para me Ivin. O zot, sa jemi, duam një makinë gigante. Edhe do shkojmë tek Müller, si që dëgjuhet nga Kai, nuk e di se që do bëjmë, mami im që ndrojnë në shtëpi sot. Po dhe Oki do vetëm mirë. Po do jep mamit për këtë video. Kështu që po do të shihemi, do mundojmë të bëjmë vetë, nuk e di se do t'ja arrij sepse është hera e parë që dalim kështu të pestë. Edhe shpresoj që të arrit ju marr pak me vete. Nëse gjithsesi shohim edhe po. Babo, babo. Single lady i familjes tonë. Këtë është Milua. Erdhëm, shoqyrë nuk ka shumë njerëz. Qa është sot? Qa ditë është sot? Ah, e marë. Oke, okay, shumë mirë. Mirë, oke. A dhe du të rrimë? Do vim e babi. Ha du për një të kate. Era i të një sobjo më të. Që po dhe e për flokët? Një emocion që qapit. Kisha mirë thash para se dina nga shpjeda, pa mirë më fëmirë lartë, nuk e di nga nuk e di kush që janë shumë, e më bënë shumë dani, se arrosh për lartë. Kur i merë i vinë kratë fëmirë, ti qojnë dorë gjithmonë dhe koka, i vinë se i rëgumë shumë. Oki bleu buskuj si puna ime për vajzat vogla me shije Coca-Cola. Edhe ky të blerë një pas qyshë kur t'i lënë të shije i vetë. Ka. Për ka? Për ka është kjo? Kemi 5 vite që bëjmë Belina. 5 vite fix, sa të zatë. Kemi regu të pampës. Klienti, ne jemi fix, ne meritojmë të shumë e mi klienti Queen of the King i pampës. Dhe një dyqan atje që kishte zemra kështu për Shën Valentinin, kështu gjërash. A tha Ivi që ishte këtu me mua se do të kisha blerë një dhurat, po më s'ka që blerë ti. Nuk ka kishë mbyllë sytë, besi kur shoh. Kot. Duam një ascensor vetëm për vete. Hajde babo, babo. Babot. Bobolet. Ok, para se të lidhemi, si është kënga? Hajde. Hajde, hajde. Babo. Hajde babo, babo. I mësoj dhe një këngë tjetër, për të lidhemi tani. Erdhëm në shtëpinë edhe me vrapë një hol të gjërave që morëm tek Müller. Të janë lodra të dalli që ti morëm ta. Këtë nuk e kemi, që di që nuk e kemi pasur këtë, ndërko që kemi blerë gjitha lodra të shlajt. Angelo po flej gjurë. Tani, qa mora unë këtu tek, ku ishim në të Müller? Mora këtë nga mamë për Michelangelo, sepse ati janë shumë mishat e dhëmve e ndjeli, pëse është 2 muaj, sa po bëri 2 muaj është djetë. Mikeli dhe goja të të. Po, anë Mikeli dhe goja. Edhe do i bleva këtë, këta ju e dini që të dy fëmijët e tjerë. Po të kapshoj Mikeli të tira për mami të. Brava, shpirt. Për të flasë qik mami jetë, edhe ju e dini që të dy fëmijët i kanë të dëmë në shumë shpesë, ju kam të reguar këtë, që se nuk e mba një mëndë, kajtë 4, oki 3 pak ditë. Dhe jam e sigur që dhe Michelangelo s'kanë për t'i dalë shpejt. Po, shpejt. Edhe kështu që i bleva këtë që ta kafshoj, kjo shumë e mirë, është ekstra për të qetësuar mishat e dhëmbëve. Deodorant për mua. Mora ca krera kështu të vegjil, këto i mora për i... Këto i ka marrë Oki. Ua, që është të... Ua, limë për thonjë. Eu, limë për thonjë. Êshtë e Oki, kjo ishte 2.95. Ndërko, ka marrë këtë.
këtu janë dy në fakt, për njëri ka rënë aty brënda, nejse, ju tregova për këto nga Knajp, që janë shumë të mirë, që janë përveç se hidratant për buzët, dy si këto unë, që ta kisha një mëra për motrë në fakt një për vete, unë e kisha, por më ranë në tualet, dhe nuk e bere ato të prapë, në me dhe ne morën për e hodhë në kosh, që që mëra dy janë super. Nëse shkoni ka dhe ngjyrë më të kuqe, pra ato që pëlqej më të kuqe është edhe njëherë si roz, por janë fantastike, janë super super sugjeroj sepse kanë edhe ngjyrë edhe kur lueni buzët kështu me zbutës, domethënë nuk ju ngelen si viktim kështu të bardha, por merr pak ngjyrë dhe kjo ngjyra njëherë është nona fare. Ikim next, këtë ditë Ivi ka bler shumë detergjent për rroba, do t'ja u tregoj pastaj nga Ariel etj etj, sepse këtu tek lagja jon po mbyllej. Ta tregoj mami shpirt. Po mbyllej një Rossmann edhe i kishte bër në fillim me 25% ulje çdo produkt, pastaj me 50 dhe Ivi bleu shumë gjëra të mira që pse i merremi gjysmë çmimi. Ndërkohë un doja edhe këtë, po nuk kishte më. Ky Lenori, ky shikojeni, memorizojeni, fotografojeni, screenshotërojeni edhe blieni sepse është super i mirë dhe ka aromë shumë. ka aromë shumë ka pshetekat. Këtë e bleu një rivi dhe pastaj mua më pëlqeu shumë fare. Next, bleva këtë për nipçen. Nipçe, si tingëllon nipçe, për nipin tim. Nipçe, është një kështu shishe për natën, thot kjo. Pastaj, vazhdojmë. Bleva Michelangelo's disa çuçot të tjerë nga Nuk. Ne kemi marrë dhe nga Twist Shake, po më shumë sikur i përshtaten këto, domethënë dhe ato nga Twist Shake i ka qef, por këto i sikur i përshtaten më tepër, domethënë janë më të lehtë. Pastaj ka marr maska, këto i ka marr për mamin. Maska, domethënë për mamin që për fytyrën të ndryshme, këto nuk kushtonin shumë. Ky është tjetri se kishte lënë aty, kishte rënë aty poshtë dhe ky është lapsi im i preferuar si gjithmonë nga Maybelline, ky Gone Grage, është super, do të thotë këtë e përdor për konturin un, është më i miri ky, numri 8. Ky është laps për buzët, zemër. Kështu që ja sugjeroj edhe këtë, ky është shumë i mirë, edhe ky, dhe do të më kujtoni. Ky gjithashtu. Oh, kisha marrë dhe një. Ah, po ja, ma hodhën fëmijët këtu. Kisha marrë dhe këtë krerin, këtë e mora për vete. Kisha dhe një kështu, po nuk e di se kush vërviti shkretin, por e mora që të stiloj flokët. Kaq. Morëm dhe gjëra tjera pastaj budalliqe, por tip të tipit pampersa. Po. E kështu gjëra, është për që u knajtëm shumë sot si hera e parë që kemi dalë të pest vetëm. Ishte fantastike, u knajtëm shumë Michelangelo ka bërë vetëm gjumë. Fëmijët ja sjell shumë mirë, kanë gjuar gjatë gjithë kohës, edhe ne ty u knaqëm, edhe rruga shkoi mirë, edhe vajtja dhe ardhja, kështu që ishte ditë e lezetshme sot. Këtu është Okit. Oki ka petër lëpë buzët. Oki shërë kjo? A, kja petër për e fërë? Këtu kemi të gjithë arsenalin e produkteve për lavatrisën që jam duke përdorur tani, janë dhe një dy aty poshtë, por të tipit ky domoli që është për njollat dhe më pas dhe këto janë nga domol, prapë nga domol të që të dyja, këto janë për rrobat e bardha si tip letrash që i fut aty që të ruajnë ngjyrën edhe këto janë për rrobat me ngjyrë, këto thithin ngjyrën që mos të shpërndajnë ngjyrat tek njëra tjetra, edhe për shembull të marr diçka ngjyrë të kuqe. Pastaj këtu kemi zbardhuesit nga Fosh. Kjo është për beba, këtë e mbaj për rrobat e Mikelit ndonjëherë tek byxha kur bën ndonjë kështu. Këto pastaj janë po për Mikelin, edhe kjo këtu është për fëmijët nga Fosh, edhe kjo këtu është për Mikelin që janë shumë të mira. Pastaj bleu Ivi këto kapsulat që ju thash nga Ariel. Do thoni ju pse bën te kapsulat? Sepse un sa herë që mbush lavatriçen, edhe sa herë që do shtyp atë do pres të marr ujin që ti hedhi laçin. Gjithmonë qan Mikel ose ndonjë gjë dhe mua më duhet ikisa më shpejt. Kështu që me kapsulën hop e mbyll aty ikën me 100 orë. Sagrotani që është ky dezinfektuesi që përdorim gjithmonë për rrobat, të rrobave të Mikelit nuk i hedh, atyre të fëmijëve i hedh shumë pak, kaq ka pakun, kurse peshqirave pastaj i hedh pak më shumë nga ky sagrotani. Gjithsesi ky është sensitiv. Mori Ivi përsëri këtë dashin edhe kjo me kapsula. Ktu mbrapa pastaj kemi këtë Kuschelweich që është zbutës, paka shumë, po edhe mund të lash me këtë. Dhe kështë hipoallergen. Dhe këtu pastaj një kalgon, kështë për lavatriqen që mos të zëj kështë zmërç apo kalkare nga uj.
Do të thonë, kjo ishte gjithar scenari i gjërave, po që këto bleu i viktohet të fundit, edhe thashti provoj, këto kapsulat e rirët i di që janë super, edhe këto nga dash nuk e di si do jenë, por kam shumë dëshirë të i provoj se si do të jenë. Pastaj pjesën tjetër komplet i kam provuar edhe i sugjeroj. Ah, edhe kjo bukuroshi se me kisha arruar ruzë, gjithësi ja u tregova këto që është super i mirë. Bëra një dush tani edhe i lash flokët që të thaheshin kështu si në ajer, përveç rënjës sepse të thaj gjithmonë. Edhe kështu duken këto nga çurelat e mia që kështu kanë përfunduar tani me thënë drejtën, se i kam pasur shumë herë më të bukura se kaq, po hajt më, aq herë sa i kam shtrirë zborin që i kam punuar. Janë okay, po ti kujdesesh të trajtosh edhe të punosh pa kështu me duar, bëhen shumë të bukura, po. Edhe sot kur po lahesha, provova këto i mora tek shkova tek Müller që ju thash ju, edhe kam marrë gjërat shpejt kështu, disa maska, po këto ishin si tip enzime, thoshte kjo, enzim peeling, edhe hiqet, është i pulva, kështu si pluhur, edhe hidhej tek dora kështu, bëhej me pakuj edhe laj fytyra dhe më pastroj, më bëri shumë mirë, edhe kjo përdori diku 1 deri në 2 herë në javë, mora 2 si këto, më pëlqeu shumë kjo, thashë mora tek Müller, nuk e din nëse ka tek të tjerat, po të kishte shumë lloje. Po besoj se janë kudo, se kur janë tek një nga këto drogerit, janë tek gjitha. Ndërkohë do të tregoj këto furçën time që ja kam hequr tani atë kokën, mani mend jo kam pas treguar që kam pas një bashkëpunim me këtë, kjo është super. Do të thënë se si mi lan kjo dhëmbët, nuk mi lan asnjë lloj furçe tjetër, do të thënë edhe më e mirë atje. Nuk e di, kjo është fantastike, po ja u lë me foto këtu, po ju lë edhe linkun poshtë nëse doni ta shihni. Por që thash, u bë kohë që unë kam bërë këtë kështu bashkëpunimin me këtë, por është shumë e mirë. Se gjërat më unë ju kam thënë edhe sa herë bëj bashkëpunime, ja u tregoj gjithmonë më vonë sepse dua edhe që ti testoj për një kohë të gjatë, por që është realisht shumë e mirë. Me që a fjala, sot kemi shumë Valentinin, kur ta shihni ju këtë ka kaluar shumë Valentinin, por ne do bëm plan sot që të shkonim në një restorant grek që kemi këtu afër. Por nuk shkuam se mendua me vetë, ai hapi në orën 5, në orën 5 fëmijët janë kështu si të lodhur, e tham do fillojnë atje, jo kështu, njëri do qaj, jo dua këtë, jo s'dua këtë, tha më mirë, po marrim në shtëpi në gjë, edhe morëm pasaj këtu në shtëpi ushqime, kështu jo donera, jo durume, jo pizza, jo gjëra, kola e kështu gjëra, që edhe festuam këtu në shtëpi, por nuk është se na pëlqen shumë, jo se na pëlqen, se na pëlqen shumë Valentini, po nuk e di, ne festojmë çdo lloj gjëje, çdo ditë, çdo javë kemi ndonjë arsye për të festuar, kështu që nuk është se bën ndonjë wow kjo. Edhe dhurata njëri tjetrit nuk i bëm ndonjë gjë speciale kështu, sepse u bë presivit, më bëi diçka speciale, kurse unë vetë nuk i bëra gjë se s'donte asnjë gjë. Edhe kështu që kur të dalim, sot kam pas as kohë të dal, ose do t'i marr online ndonjë parë atlete sepse i vi ato pëlqen. Kështu Michelangelo po fle për momentin, zorët e mia po bëjnë zhurmë, edhe do i ki dhe unë tani të shohim në një gjë të rrim pak aty. Unë kam akoma mamin, do mi ki këto ditë, për jam kru, po filloj numërimi më brapsht, super e mërzitur, po nëjse, që do bëjmë me din mami zori për gjithë mund këtë e kunë. Kështu që po i ka tani me vrap, por që mos harroni këtë edhe ajo që është super, do të shihemi për sëri nesër ne. Mirë mëgjes, kalamaja. Mirë mëgjes, kemi darë këtë të dera, po bëhemi gati për të ikur të kita. Duam 7 orë, 7 vite, 100 gjëra me vete. Jepi, oki, ka marrë gjithë shpirë me vete. Ndërkohë sot është një super ditë e ngarkuar, unë jam tek patenta, jam tek doktoresha, tek ginekologja, sepse kam ato kontrolet rutinë, nëjës. Tani, hape derë në shpirt. Nëjën. Sa jet? O kret, jo jetu në pash. Anët më mëndë e mua, jemi ka mërë të pëshet në këto fëtyrë. Të pak të në pëkëshet thënë. Si shtë fëshet e dole më kamë. Dole kamë. O, zotë, nësa erdëm tani nga kopshti.
Edhe dje Ivi nuk doli sepse po mendonim që të shkonim atje këtë andej dhe siç u thash unë thjesht porositëm jashtë. Edhe më tha motis më letha dilja do mbaj dhe aty në shtëpi. Të bleva gjë dhe zonëm nga bler këto. Edhe këtë. Se bukur. Edhe kishte dhe menduar vetë më bënde mua kamerë të pshetë aty. Që ta hidhja dhe unë ta hidhja në YouTube. O zoti matë, kështë sa kishë kam dalë. Ne ise, ne sa dolëm tani nga Oki. Edhe sot mirë shkoj, hajtë mos e të qëndrova unë atje brëna, po nuk e di. Nuk e di se kur do të ndahemi nga njëra tjetër aty. Unë do i kemë vrapë tani të ushqemi Michelangelo-n të hedhja, t'i lëdhe pak shumësht, edhe pastaj do i ki tek patenta, tek praktika. Shumë shpresoj që mos e tunë shumë kjo, po e sikur që është tunë. O, këtë e vjen pa mua tani që po blidhja që më është për Michelangelo që t'ja lë, edhe shiko që apo bëm vetë. Me oki, po mirë është dhe ti? Bot, beti mori syzet, mori edhe një kafe këtu e vete, s'kisha gotë plastike. Edhe po ikim tek patenta, oki ne kemi në shpime nënën edhe Michelangelo, dhe po ivi do këthejt prapë mbrapësht, kështu, ikë. Na uroni facot. Mbarua, mund mbarova po shpirt. Mbarova sot shkoj shumë mirë dhe pse kisha ja 2 javë që nuk bëja sepse kishte trajnim me instruktori, por që vajti shumë mirë. Edhe tani sa morëm kajin. Po vlla, ti do te tedi? Po. Mirë. Do ikësh me babën te tedi. Ivi do iki me çurin te tedi ndërsa unë do shkoj të bëhem gati me prap, bëj gati dhe me Michelangelo që të ikim tek ginekologja. Ky është një takim rutinë që bëhet pas lindjes. Në fakt unë e kisha para Eroson, por nuk shkuam dot. Pse nuk shkuam ne? Harruam. Harruam, jo, s'harruam. Jo, s'harruam, nëse në çana doli atë ditë. Mami, nuk se çap. A, vaksina? Jo. Morëm Lulushin tani me vrap të do të rresha. Jo. Po bëjmë një pauzë të vogël ndërimi. Me Michelangelo, në matë atencionin gjakun, tani po... tani besoj kam kontrolin. Edhe do ikime Michelangelo. Dhe këtë harë me vete. Erdi na mori babushi. Haj babushi. Barua, më ngrëm pizza, pim edhe kola. Më ngrëm aj shumë sa morëm dhe me vete. Se ngrëm fare dhe pak fjalë. E bëm me turën e kështu se do të mbani Michelangelo si po qante. Po ishim tek një restorant, kështu shqiptar, restorant. Kjo është kështu në 100 hektare, po duket si restorant se shumë i madh, shumë i madh. Ka shumë hapësirë. Kështu, nice. Tani do ikim në shtëpi. Ta kanë pica po është para tjetër. Po pra, jemi në fakt sa ulëm me, ta do t'ja marr këtë fëmijëve, ta se do t'i merr te tjetër, pastaj ta lësh mua as mahar. Edhe ja, dha super gabi. Na duhet gjithmonë big pizza si byrek se. Në situatë që shumë të vëtë fëmi. Jemi një qerë me jerës. Po pres t'i vinë këto në makinë, ndërko po jabë dhe Michelangelo's për të pirë. Edhe Michelangelo ka një javë pak që qesh tani. Edhe sa shë njerëzi direkt qesh. Tani këto ditë, këto një dy ditë ka filluar dhe me zë, ma ditë të qesh dhe pak me zë. Por fillon, ka filluar të qesh, i qesh çdo njeriu kur i afrohet në fytyrë ose i flet në dejun, edhe për dje, jo, si bie, para janë 3 ditësh bëm 2 muaj. Nuk e di, kur rriten nga shpejt ndonjëherë. Pis me stë një jetë mua. Miki. Hajde, babi. Mirë me në gjithë nga barbarda, bështë të tushat dhe prisit. Ne jemi duke ikur unë të shkete patenta. Ndërsa fëmijët sot nuk ishin kita, nuk ishin. Në më thënë ka i se quam ne. Ka i e këti nga nga tjetër, mami. Okej, ashtu. Edhe të a i vi hajta se do ju nëzirë babi për mëgjes. Janë në date 3 sot. Do dalin dhe hanë mëgjes 3. Ndërsa Michelangelo me mami tim. Bravo. Edhe kështu këta do knashen. Unë kam një ore gjithë sot praktikë. Sa ke gjikam ka flokt, kësha më nërë tjetër, shpejt e shpejt. Kësho gjithë e si i kam, i ka se mos avet e vonë. Më ka në bërë.
muam kapi 5 minuti. Këtë si që shihni është tapeti, është i kam hedhur pak ilaç në disa vende. Kjo këtu është makina larse çora peokit. Do laj tani të gjithë këtë tapetin sepse është bërë pis. Nuk është bërë shumë, po gjithsesi dua t'i jap një të larg kështu para se t'iki mami, meqense mami po mban Michelangelo në sipër, Michelangelo e kisha unë sa. Mbarova punë me atë, u shjeva e bëra gati, tani do laj këtë bukuroshin, do ta bëj dritë. Plani është të laj dhe divanin, po të patu po po lodha shumë e këtë, nesër pas nesër divani. Për ata që nuk e din, që nuk më kanë ndjekur që në fillim, unë përdor këtë makineri nga Bisell. E kam bler një si kjo jep edhe me qenëra në qofse doni tek Rossmann më duket ose të DM-ja, nuk e di, por më kanë thënë disa vajza. Por për mendimin tim më mirë ta blesh vetë se e ke të ndër në gjithsesi. Edhe kjo është shumë e mirë për tapet, për divan, për shumë gjërat e tjera që ju mund të lani me këta. Edhe si markë është shumë e mirë, si kjo kam datë që laj parketin dhe është super e fuqishme. Ky vendi këtu është larg, kjo pjesa këtej nuk është larg. Ky pastron super mirë. Thash për ju që nuk e keni parë se ju tjerët ma keni parë në video. Shihni sa pa pastër tira nxjerr, sikur ka 20 vite pa larg, ndërkohë që ky është i ri. As 2 muaj s'ka si tapet, por nëse doni mund ta lini kështu dhe t'ju thahet në shtëpi ose nxjerrni jashtë për shembull, ta aeroset pak, por unë do t'i jap dhe një ujë, meqense un kam shumë vend aty jashtë, do t'i jap një ujë kështu me zor, që t'i komplet edhe aroma dhe gjitha duke qenë se kam me bush në shtëpi dhe s'dua të ketë fare rom. Ah, fola me një frym sepse më lodhi kjo. Nëse i ka. Voilà, pasi e bëra dritë komplet, tani po i hedh disa kova ujë me pak sfarë ilaç nga Jarieli, ato kapsulat në fakt, dhe po që të mbaj aromë shumë të mirë, edhe pastaj do t'i kaloj me zorë komplet, që të shplahet komplet edhe do t'a varë që të ndërët. Me këtë kohë super skandaloze, nuk presim në një gjë, po gjithsesi hajt mo fryera vash a vash, pastaj e qoj poshtë tek modrumi që t'thahet. Ju që më ndihni prej kohësh, mbani mend që kam pas mbjell placentën e Okit, që ishte brenda Okit. Tani kemi marrë edhe të Michelangelos, edhe siç e shihni, po unë duhet ta hap hidhi, e kemi pas në frigorifer në ngrirje. Se nuk kam pas kohë që ta mbjell dhe do e mbjell me këto lulet këtu të bukura. Si që e dini, besoj shumica, e dini që mund ta konsumoni, madje mund ta bëni kështu medikamente gjëra, por ne do ta mbjellim kështu kemi bërë me Okit. I, të toki, është shumë gjë e bukur, në fakt, do mbjelli me këte. Po e hapi vit komplet këte që ka bërë urithi ashtu, të merë, të merë, të merë ka bërë urithi. Po, mua nuk më vjen kesh për të tonë, nuk më vjen kesh për këte të komshiu tim të shkret, që ka paguar lesht e kokës për këtë pjesën këtu të barit për të reguluar dhe shiko si ja ka bërë. Dhe sa e ka ruajt a i këte nuk e di do me thënë. Dielli po ma favorizon në këtë tapetin tim, s'po thahet, i vogli nënës. Kam tani disa këfëllëson në shtëpi, në video nuk duken shumë të bukura, por shijen e kam fantastike. Këto i kalova thjesht njëherë në vez të raur me pak qumësht, pastaj në mjell, pastaj prapë në vez, pastaj në mjell, pastaj në tigan, po me shumë vaj, vaj si të shkuqen patatet, jo pak vaj kështu. Dhe bën shumë të mira, thash nuk duken që shumë kamerë, por shijen e kam fantastike dhe janë sigurisht më të mira se ato që bën atje, sepse ne bëjmë vaj një herë dhe derdhim, ndërsa ata e bëjnë disa herë, e djegin disa herë, por që janë shumë, shumë të mira. Këto dhe janë metoda me thjesht fare. Dhe harova unë, Ivina tha në fakt që se ne gjithmonë i skuqnim në digan, unë me mamin i skuqnim në digan me pak vaj, edhe tha Ivi, po futi një kështu ta si të patate, dhe futi ma shtune dhe u bën fix këto, asë nuk u prish forma asë gjë. Kështu që në njerë burat japin këshilla në kushin të vlefshme. A jam futur punë dhe më kohë kështu, para se të miki mami të kem baruar të gjitha, dhe të rinja një afë kështu rahat që të marrë vetën, kam gjamat pa larë, këtu jam duke larë parketin, sepse është bërpis, e tapeti ati është tharë, do vendoset me vonë, nuk e keni denë sa shumë punë kam për të bërë, që të kjo shpi të ri pak e pasër, pas e tikë mami, mos më birë kështu shok direkt. Ka ardhur këtu një kështu për këpucët edhe për si tip garderobe kështu për në dorë.
Këtu mund vendosësh një dollap në fakt. Po tash ikni madje vendin këtu e kemi perfekt, edhe lart është kështu dhe mund vendosësh këtu dy dollape dhe skeç se vendos fare në dhomë, por këtu fëmijët luajnë, këtu por gjithmonë me gjëra dhe un kam gjithmonë frikë mos i bie në një dollap ose nuk e di, mendoj gjithmonë që është e rrezikshme, kështu që kemi vendosur për këtë. Kjo është shumë e lezetshme, është pak a shumë ngjyra që kemi mobilet e tjera, por duhet ta montojmë. Kemi kohë, duhet bër, por me kismet. Tani vendosëm dhe këtë tapetin, shihni se sa i pastër ka dalë bukuroshi. Normale është kështu, sepse ka qenë i varur aty, por është bër dritë. O gjë, më ka zënë lëmbja? Si përfundim pas një shekulli e montova, në fakt e montova goxha shpejt. Kishte material shumë të mirë, nëse dikujt intereson e kjo marr tek Home 24. Edhe kishte këto varset këtu, duket shumë e bukur. Nëna shkon me shpinë, ka dhe gjëra më të bukura, por nejse kjo ishte e mirë dhe nuk kushtonte shumë. Edhe siç thash, ishte goxha stabile, gjë që shumë e rëndësishme për këtu, se u thash që luajnë fëmijët non-stop. Kishte çuar okja ato gjërat e saj aty. Ndërkohë këtu koshin këtu që po tregoja e mbaj për shall, dorashka, kështu gjërash, por është vërtet shumë e mirë kjo. Me vrapse në zuri shiu. Në qesh, Miki. Po të qesh të shpi? Mirëmëngjes. Ne jemi zgjuar të gjithë sot, edhe kemi çuar kalamajat kopësht. Vazdojmë me Okin me atë përshtatin akoma në kopësht. Oki akoma nuk ka filluar të ri pa mamin atje. Ndërkohë siç e pat Michelangelo, është duke bërë tummy time, i bleu Ivi këtë lodrën tani sapo ja solli. Edhe Kai është në kita, normale Kai i ri, edhe kështu mua tani sa më erdhi një porosi kur kam këtu mbrapa. Këtu kam marrë diçka që lanë në shpinë, do t'ja u tregoj pastaj, e kam bler vetë, do me thënë nuk është bashkëpunim. Por gjithsesi do t'ja u tregoj më vonë sa dhe unë të marrë pak vetën, të pinë kafe, të bëhem robë, se jam akoma kështu si e traumatizuar. Okej, provova këtë një minutë, se aqë që kisha mund si t'ja provoja. Ka këtë, ka dhe një tjetër që kam vendosur unë poshtë, edhe aqë pak sa fshiva unë, të mendoj që i kisha larë këtu gjithë parketin, pastroj shumë mirë, dhe nuk ndihet fare arsye pse unë e mora, sepse ju e dini që kam atë të madhen, por kjo punon thjesht me avullë dhe nuk ndihet fare zhurmë. Dhe duke qenë se kemi një bebush të vogël në shtëpi, nuk mund të rrezikoj me këto gjërat me shumë zhurmë, sepse kur t'ikin fëmijët pastaj në kopshte dhe gjëra, unë do pastrojnë ndërkohë që ai le porushi fle, po me atë zgjoj jo nga gjumi, po me traumë. Kështu që me këtë lan xhamat, lan bufen, domethënë me këtë avullin, tapetin, tualetin, domethënë çdo gjë, madje mund t'i blesh ekstra dhe koka, do shoh, nëse do m'pëlqej ai shumë do t'i blej dhe koka dhe gjitha. Por që deri tani mund të them që lante goxha mirë sepse u duk që tek peceta, edhe peceta i blen ekstra. Pasi mbaron punë, fut direkt lavatrishe dhe janë rregull. Okej, kjo më pëlqeu shumë, pastronte shumë mirë. Siç e shihni, në këtë mënyrë e bën pastrimi. Do ta dëgjoni edhe pak më vonë zhurmën që bën, që është pothuajse fare. Kishte tre nivele, siç e shihni këtu, kishte edhe atë të ujit që mund ta mbushni sa herë që zbrazet. Dhe është shumë e lehtë, domethënë një mbushje normale. Prizën që e kishte goxha të zgjatur, domethënë kabullin e kishte goxha të zgjatur, por bën një pastrim fantastik, pëlqen shumë. Okej. Ajo pastron super fare. Para se të filloni të pastroni me atë, duhet një herë që të lani të fshini me fshesë korendi. O zot, çrapet e okit se i hoqi tani. Por un këtu e kisha komplet me kështu vija të zeza nga këto bicikleta, gjërat e fëmijëve që luajnë brenda. Dhe ajo e pastroi për dritë. Ka ngelur shumë pak të vogla, por un jam me Michelangelo në krah edhe nuk munda dot që ta bëja dritë. Op, fokusohu. Ta bëja dritë siç ajo e bën, por realisht punon shumë mirë. Kjo është edhe peceta se si u bë pas pastrimit dhe të mendoni që s'kishte as dytë që i kisha pastruar parketin rrënjësisht dhe ajo pastronte shumë mirë, shkrinte çdo lloj gjëje të mundshme atje. Good.
Mirë mëngjes. Sot kyra ndërbën t'ju merja me vete, po s'ju mora dot. Unë qova me Ivin Kain sot tek Kita. Kaj sot kishte ditën e shkollës edhe iku më herët, edhe Okin tek Kopshti, tek Qertja dhe me thënë, edhe nuk qëndroj sot, pa mua nuk e provuam fare, në fakt se unë s'kisha kohë sot. Një orë qëndrua me ty, pastaj erdhëm në shtëpi dhe sa rregullova Michelangelo, tani po iki për tek Patenta. Të bëj dhe orët e fundit që kam të detyruar dhe ta heqim qafe se di që nuk... Po, shpirt nuk kanë fund këto. Michelangelo si gjithmonë me mamin tim të shtëpia, unë me Ivin dhe me Okin këtu me vete që mos bënte Oki zhurmë, nejse. Unë këtu po përfitoj të mbyll këtë vlog me këtë ditën që bëra një përmbledhje deri nga ora 11. Ne do të shihemi në video të tjera. Ju mos harroni të bëni një like, një subscribe, komentoni çfarë të doni aty dhe nëse keni pyetje. Ne do të shihemi në video të tjera siç e thash, deri atëherë më pafshim, kujdesuni për veten. Mua.